Jemi rikthyer në studio, jemi rikthyer në studio. Pjesën e parë të emisionit u ndalëm tek ndryshimet në qeveri, që bëri kryeministri Rama 2 ditë më parë. Në këtë pjesë të dytë ndalemi pak tek opozita, e cila duket se është riorganizuar. Ditën e djeshme mbi 43 deputetë të opozitës janë përbashkë, për të bërë një, po themi, betejë të përbashkët në parlament. Paktën ky është synimi dhe unë meqense kam zotin Saliani këtu dua ta pyes pak më shumë rreth kësaj. Pra ju, kjo është mënyra që keni gjetur, pra që të bashkoheni vetëm kaq për momentin, për të bërë një betejë opozitare në parlament, si fillim? Po si fillim njëri dhe tabi parë, apo jo? Okay. Pra kjo nuk është përfundimi, kjo është nisja e një rrugtimi që unë mendoj që do të vazhdoj me bashkimin në plot, po jo vetëm me bashkimin, po edhe me zjerimin e opozitës, dhe si që mendoj unë dhe me rikonceptimin apo ribërjen e saj. Pra, ky është një akt i parë ku deputet të dalë nga një listë zgjedhore të votuar nga të njëjtët, po themi, njerëz apo elektorat, që kanë të njëjtën përgjegjësi, që ndajnë të njëjtin vizion në raport me opozitarizmin, po edhe me kundërshtinë ndaj qeverisë, por që kanë një hedhur ndaj njëri tjetrit në ato dy vite. Që do t'ja u them tani, pavarësisht qëndrimeve të ndryshme që kanë, si ju thoni vrerit, po ne nuk kemi repartë ushtarak, shikoni pak primaret Shtetet e Bashkuara, po jo marrë nga viti 90, apo më përpara, nga 88, nga 84, shikoni zgjedhjet, merrni George Bushin e parë me Ronald Reaganin, se çfarë kanë thënë në primare, brenda partisë politike, dhe se si kur përfundojnë primaret dhe gara, dhe kur përcaktohet shumica, janë bashkuar njëri ka qenë president, tjetri vënë president. Shikoni sekretarin e nderuar shtetit, zonjën Clinton, me ish presidentin e nderuar Barack Obama. Primare dhe që ndodh më pas. Ne jemi një diskutim ku partë, shikoni pak, partijë socialiste. Nuk më kujtojnë, zotin Obama, apo dhe një Clinton e mori hurin për të goditur edhe për të djegur godinë, se nuk më kujtojnë cili nga këta dhe ishte, kush e kishte atë bishtin e lopatës në dorë. Dhe jothem tani. Tani, këtu diskutimi është thjeshtë. Lopatat për të vjedhur, nuk i ka marrë asnjën Partinë Demokratike. Lopatat dhe akuzat që ka ndodhur në Partinë Socialiste, që quhen lavatriçe, dikush quhej vlen më pak se një lavatriçe, dikush quhej i korruptuar e kështu me radhë, nuk ka ndodhur. Dhe për të thënë çështjen e urit, unë e kam marrë shumë ndaj jush, por pa diskutim që për vetëmbrojtje unë e marr ndaj kujtdo. Dhe cili do që guxon edhe prek një interes që është për te interesit personal të veten, unë marr më shumë se sa ure. Tani vim bën shumë mirë që jep trimë. Vim tek çështja e shëndetit e Zotit ose edhe të primarëve në Amerikë se ju nuk kishin të këtë nivel. Marrë do t'ju marrë element akoma më ekstreme sa kaq. Shikoni pak qëndrimet se ne të paktën nuk kemi ndryshim qëndrime. Shikoni pak ndryshimet e qëndrimeve me buton të Partisë Socialiste. Shikoni pak çfarë thoshin për ish lëvizjen socialiste për integrim deri në 2013, shikoni çfarë thoshin pas 2013-s. Këta vran njerëz tani, se ne ujnë, nuk e diun, mund të keni parë, por ne nuk prekëm njeri. Partia Socialiste e Shqipërisë, për fatin e keq, çoi në vdekjen e 4 njerëzve dhe pasaj lëpiu gjithçka që ishte. Pra kjo është Partia Socialiste e Shqipërisë, që pavarësisht jo më vrau Partia Socialiste e Shqipërisë dhe pasi bëri një betejë me vrasje njerëzve që në Partinë Demokratike nuk është bërë, vajtët edhe thatë, në falë zotëri se i duhet për pushtet.